asaj marveshe që ka cenë për shamull shititorja e Kral Petrit, është realizuar. Po, o ura jo. E ura jo, pse? Pse, mendoni ju? Parasysh se Serbia s'ka dashur. Serbia s'ka dashur. A ka drejt Bahtiri? Sepse vetëm me të shtaj diçka, serbët i kanë bindur dhe kanë ngrit një CD në kokat e serbëve që ura ibrit do të jetë kufiri serbosh shqiptar. Po. Edhe këtë nuk e ka let Serbia të hjek dur nga kjo. Kjo është problemi. Dhe pse kur ne kemi nënshkruar marrëveshjen, pse s'u realizuar prej 2015-ën e tash jemi në 2023-ën. Po. Okay. Pra ata po them se Bashkimi Evropian nuk është i gatshëm apo nuk e ka fuqinë e duhur për të bërë dy palët. Për presion. Po. Në pjesën jo, në pjesën e Kosovës nuk ka se me popullacion se ne kemi dhënë të gjitha mundësitë pakicës sërbëve të kënë të drejtët më shumë se në tërë botën. Nuk ka nevoj të bëhet presion më Kosovës, po të bëhet Sërbis. Ka drejt, Bahtiri, Krstiç, po pres angazhim tuaj nësot në debat. Aktiv. Mardhënjët e fëqinsisë së mirë bëhet veç mindis dy shtetat. Që do me thonë, Vuçi që ka pranua ato, a egziston dikun bot që ata mërdhënjët zyrtare janë midis një shtet edhe krahinën e saj? Jo. Me siguri jo. A egziston një shtet në bot cili pranon dokumentat zyrtare e krahinës e vetë? Jo. Ne lexojmë veç marrëveshjen franco-gjermane në ato nënat